Përshëndetje të dashur bashkëdhetar, ndodhemi në Manhattan në klub Steakhouse, ku pronari i këtij restoranti është zoti Bruno Selimaj, një adhetar zemërzjar që ka dhënë shumë për komunitetin shqiptar, diasporën shqiptaro-amerikane, si dhe për kombin shqiptar, veçanërisht për Kosovën. Shtoj këtu se janë bërë mjaft mbledhje të rëndësishme të personaliteteve të shquara, veçanërisht për Kosovën, filluar me zotin Diguardi, Ibrahim Rugovën e mjaft udhëheqës të tjerë që i ka mirëpritur Bruno Selimaj. Në emër të televizionit Alba Life, i urojmë shumë suksese dhe vazhdoft në këtë udhë të ndritur për kombin dhe diasporën shqiptaro-amerikane. Për më shumë ju lëm të ndiqni kronikën e përgatitur nga televizioni Alba Life. Për televizionin Alba Life, Kozeta Zylo, New York. Ashtu si që ju thash pak më parë, sot do të festojmë 45 vjetorin e restorantit Club Steakhouse, ku pronar është zoti Bruno Selimaj, një adhetar i flak që i ka dhënë shumë kombit shqiptar. Përshëndetje dhe në emër të televizionit dhe gjithë teleshikuesve, shumë urime në 45 vjetorin e këtij restoranti të famshëm këtu në Manhattan. Faleminderit shumë për ardhjet. Ju jeni një histori suksesi, ne ndihemi shumë krenar, kemi ardhur disa herë në këtë restorant dhe këtu është e mbushur plot me personalitete të shquara, mbledhje të shumta që janë bërë e veçanërisht për Kosovën martire. Po, këtë restorant mas vitit, 1981, kemi bërë shumë përpjekje me ndihmu Kosovës. Kanë ardhur udhëheqësat, presidentat e Kosovës, Shqipërisë, ministrat, diplomat amerikan, senator, kongresmena, edhe shqiptar të New Yorkut të Amerikës, kemi bërë shumë takime mbledhje me ndihmu Kosovës. Është shumë kënaqësi që teleshikuesit tanë të dinë në cilin vit ju keni ardhur këtu. Unë kom ardhur vitin në 71 në Amerikë. Dhe në vitin 1961 dhe shikoni çfarë suksesi ka arritur dhe kur ju nuk i harruat rrënjët shqiptare. Jo, nuk i harrojmë se. Dhe vendlindja juaj? Nga Plava e Gusia. Nga Plava e Gusia dhe ju keni bashkuar, unë mendoj gjithë kombin shqiptar, sepse këtu kanë ardhur jo vetëm nga Plava e Gusia, po nga të gjitha trevat e Shqipërisë. Po këtu kanë ardhur nga Prishtina, Tirana, Shkodra, Elbasani, Durrësi, Shkupi, Presheva, Malësia e Madhe, pa dallim feje, krajine, partije, të gjithë kanë qenë mirë se ardhur. Pra, suksesi çdo shqiptari është që të bashkojë shqiptarët pa dallim feje, krajine, ideje, sepse ne bashkon kombi shqiptar, ne bashkon gjua shqipe. Cili është momenti më interesant në këtë restorant që juve mbani mend? Ju mund të keni shumë, po një do të desha. Po këtu ka disa, për shembull këtu Liga Shqiptaro-Amerikane u krijua këtë lokal. Liga Shqiptaro-Amerikane me kongresistin Diguardi që i theu dhëmbët Slobodan Miloševićit. Po, me Gjozef Diguardi. Masane vija kuqe në Kosovë, zotri Gjim Gjema me senatorin Bab Dol, e kanë prekra më bë vija kuqe në Kosovë. Masane i 99-ën, këtë lokal i kemë mbledhur $1.620.000 për UÇK-n. Pra, miliona dollar për UÇK-n, rroft UÇK-ja. Rroft UÇK-ja. Si shikoni problemet tani me veriun e Kosovës, sepse ju jeni mjaft i përfshirë në kombin shqiptar? Unë besoj si punon favorin tonë, favorin shqiptar. Patjetër që do të punojnë favorin shqiptar. Cila është familja juaj, zoti Selimaj? Unë kom nusen me 3 djemë, 3 mesa e 2 nipa. Dhe ata janë integruar mrekullisht në Amerikë, besoj. Po, ata kanë lindur këtu në Amerikë dhe janë shkolluar këtu, kanë kryer kolegje këtu. Dëshiron ndonjë nip ose mbes të bëhet biznesmen siç është bërë gjyshi? Po djemë besoj si do të vazhdojnë. Kur shkoj unë, ata do të vazhdojnë lokalin. Atëre, nuk më ngelet gjë tjetër, vetëm le ta festojmë këtu së bashku 45 vjetorin gati gjysmë shkërkulli këtu në klub Steakhouse me pronar zotin Bruno Selimaj. Shumë urime dhe mirënjohje për çfarë keni bërë. Faleminderit shumë.
Kalofsi mirë. Ja këtu pranë televizionit Alba Live kemi zotin Hari Bajraktari, nderi i kombit, botuesin e gazetës Iliria, një aktivist të shquar të kombit shqiptar, të Kosovës, të diasporës shqiptaro-amerikane. Falenderojmë zotin që kemi këta njerëz kaq të përkushtuar për kombin ton. Ne jemi mbledhur sot tu në 45 vjetorin e klubit Steakhouse me pronar Bruno Selimaj, një adetar tjetër zemër zjarr. Përshëndetje dhe mirë se ju gjejmë këtu. Përshëndetje, faleminderit. Sonte është një natë shumë interesant për neve, për mua dhe për komunitetin ton, ku bëjmë celebrimin 45 vjetorit në biznes Bruno Selimaj, në restorantin e tij të famshëm Bruno's Restaurant. Bruno's Restaurant ka qenë një shtëpi ku është quajtur për 30 sa vite ambasada e komunitetit ton, ambasada e Kosovës, ambasada e shqiptarëve dhe Shqipërisë, ku në këtë restorant ka pas shumë takime fenomenale prej presidentit Bill Clinton, senatorit Dole, Congressman Elliot Engel, Secretary Clinton e shumë tjerë, Richard Holbrooke, ku a diskutuar dhe punu për Kosovën, për trojet shqiptare, për verimin e Maqedonisë, për shqiptarët në Malzi. Për ne, ky vend është si vend i shenjtë për komunitetin ton. Jam i gëzuar se unë gjendem pranë sonte Brunës dhe familjes tina. Falenderoj Brunën për kontributin e tina për çështjen shqiptare, për komunitetin ton. Faleminderit. Urime Bruno, gjithat mirat ju dhe familjes juaj. Ju falenderit zoti Bajraktari dhe shumë kënaqësi në emër të gjithë teleshikuesve që ju folët kaq magjishëm për këtë restorant. Faleminderit shumë për juve, për punën dhe veprën që na ndëroni në komunitetin ton. Ju rritnera. Faleminderit. Rritnera. Përshëndetje dhe mirë se keni ardhur këtu. Takohemi në 45 vjetorin e klub Steakhouse me pronar zotin Bruno Selimaj, një adetar i flakt. Mua më rekomanduan që t'ju intervistoja dhe ju, bashkë dhe ju jeni po aq adetar sa dhe këta zotrin që ndodhen këtu në Manhattan. Prezantoni ju lutem. Faleminderit, është kënaqësi. Unë jam Skënder Thaçi, i lindur në Guci, aty ku ka lindur edhe Bruno, miki Brunos, vllai Brunos, vllai edhe shoqës Brunos Kumrës. Jemi rrit bashkë. Me origjinë jam nga Shqipëria, jati im është Pukjan, kurse këtë trup më ka rrit Kosova. Dhe unë sot ndihem shumë krenar dhe komod që jam pjesë e kësaj kënaqësie me fjalët e një burri madh, siç është Bruno Selimaj, që ka dhënë shumë për familjen e vet, për kombin shqiptar. Dhe në fushën e biznesit, domethënë që është një pjesë, një model i jashtëzakonshëm, domethënë shumë pozitiv në fushën e gastronomisë, jo vetëm për New Yorkun, po edhe më gjerë. Ju keni ardhur nga Kosova jonë martire, sapo ndodhi tragjedia me veriun e Kosovës, çka ne japim shumë kredite që më në fund e kapën dhe nderimet tona për martirin dhe heroin e Kosovës, zotin Bunjaku. Po jemi krenar, është dhimbje dhe i shpreh ngushtime familjes dhe gjithë kombit shqiptar për atë martir, domethënë, unë martirizu për kombin, për Kosovën, që ndihemi mirë dhe shpresojmë që ai gjak i derdhur i tij do jep frutet dhe do bie ajo bim, domethënë, e kombit që më në fund edhe bota demokratike ta kuptojë me fjalë se kush është serbi dhe kush është shqiptari. Shqiptari që është autokton, që është në tokën e vet, në drejtën e vet, domethënë, duke i rënë qafë me sheku, jo me ditë dhe me muaj. Dhe shpresojmë që kjo çfarë ndodhi me Kosovën dhe po ndodh me Kosovën, ne themi që dasëm pa mish nuk ka, është dhimbje e madhe për atë martir, po megjithatë Kosova dhe Shqiptaria ka pas dielt vet që i kanë dalë për zot vendit vet, dhe uroj që do jetë i fundit që ka ra për vendin e vet dhe punë të na shkojnë ashtu siç duhet. Ju falenderit zoti Thaçi dhe shumë kënaqësi në emër të gjithë teleshikuesve televizionit Alba Live. Ju urojmë shumë suksese në biznesin tuaj, në punët tuaj të bukura për kombin edhe mirë se keni ardhur këtu në diasporën shqiptaro-amerikane. Faleminderit, kënaqësi, ju shkoft mirë. Faleminderit. Faleminderit. Përshëndetje dhe mirë se ke ardhur këtu në këtë mjedis kaq komod, kaq të kulturuar dhe kaq adedashës.
Faleminderit shumë, është një kënaqësi shumë e madhe, së parit unë jam Gjavat Kukaj, kënaqësi shumë e madhe të marrë pjesë në këtë mbrëmje, cila shënon 45 vjetorin të hapjes së këtij restoranit nga pronari ynë Bruno Selimaj. Bruno në njoh gjithë jetën time dhe mund të them se është një ndër adhetaret më të përkushtuar, njeri i cili ka dhënë kontribut jashtëzakonisht të madh për çështjen kombëtare në përgjithësi, po për Kosovën veçanti. Bruno që nga vitet 80-ta, mas demonstratave të 80-të parën e këndej gjithmonë ka qenë aktiv, çdo një manifestim, protest, çdo gjë, kontributi i tij është shumë i çmuar, nuk mund të matet, është vetëm kënaqësi ta sheh Brunon sot me familje duke ecë përpara dhe gjithmonë Brunoja i veçantë dhe edhe këtë mbrëmje besoj e vend të veçantë. I faleminderit shumë dhe i dëshiroj çdo sukses atij e juve çiftit, ju dëshiroj shëndet, mirësi, punë të mbarë dhe ju falem shumë me nder për punën e palodhshme që jeni duke bërë për kombin shqiptar. Puna juaj nuk ka çmim, nuk ka çmim. Juve mësoni shqiptarët këtu, fëmijët e shqiptarëve, mos harrojnë gjuhën, traditat, kulturën. Kështu mbrohet dhe ruhet kombi. Ju jeni çobanët më të mirë të gjuhës sonë këtu në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Ju faleminderit shumë në emër të gjithë teleshikuesve, nxënësve të shkollave shqipe Alba Live, sepse është vërtet një dashamirës dhe mirënjohës i madh për çka bëhet nga shkollat shqipe Alba Live. Shumë urime dhe le të gëzojmë së bashku. Përshëndetje, zoti Labinot, me këtë emër kaq domethënës, kaq kombëtar, kaq shqiptar. Mirë se ke ardhur këtu dhe le të gëzojmë së bashku në 45 vjetorin e këtij restoranti të famshëm me adhetarin e flakt Bruno Selimaj. Përshëndetje, së ju falenderoj ju për punën që bani në këtë komunitet, për çështjen kombëtare në përgjithësi. Atëherë kthehemi te darka e veçantë që sonte për Brunon do të ishte shumë e nevojshme të flitet shumë e shumë, por jo vetëm që Bruno është një familjari i spikatur, një biznesmen i shquar, por fatbarësisht që kemi një patriot të shquar të çështjesh kombëtare, prej që e njohim Bruno Selimaj ka qenë një ndër të parët që kontribon në çdo nevojë aty ku vendlindja ka nevojë, vendlindja thret. Pra është një kënaqësi e veçantë që jemi sonte këtu. Përshëndesim me të gjithë musafirët. Bruno që urojmë së pari shëndet, atëherë edhe lumturi dhe suksese në çdo lëmi të jetës. Ju faleminderit dhe le të kalojmë sa më bukur së bashku këtë natë të magjishme. Gjithsesi, falënderes, kaloni mirë. Respekte. Ja këtu pranë kemi zotin Frank Shkreli, ikonën e gazetarisë, drejtorin e Zërit të Amerikës, i cili ka ardhur të festojmë së bashku këtu 45 vjetorin e klubit Steakhouse me pronar adhetarin e shquar Bruno Selimaj. Është kënaqësi që ju kemi këtu pranë, zoti Shkreli. Shumë faleminderit, është kënaqësi të jem me ju, me këtë grup të mrekullueshëm, me zotrin Selimaj për në këtë 45 vjetor të këtij restoranti. Ky restorant në vërtet është më shumë se një restorant. Gjatë 45 viteve të fundit, ky restorant ka shërbyer edhe si qendër takimesh midis shqiptarëve të New Yorkut dhe më gjerë, midis shqiptarëve dhe zyrtarëve të lartë amerikanë në Washington dhe New York, dhe midis udhëheqësve shqiptar nga gjitha trojet shqiptare. Çdo kush e di këtë qendër këtu se janë zhvilluar takime me rëndësi. Kështu që është vërtet një takim historik ky 45 vjetor dhe falenderojmë zotin Selimaj që na mblodhi të gjithëve për të kujtuar disa ditë të mrekullueshme të aktiviteteve të komunitetit shqiptar amerikan në mbrojtje të interesave kombëtare në përgjithësi e sidomos të çështjes Kosovës në veçanti. Ju falenderoj zoti Shkreli dhe në emër të gjithë teleshikuesve të televizionit Alba Live e po ashtu dhe nxënësve të shkollave shqipe Alba Live, jeni gjithmonë i mirëpritur dhe
falderojmë Zotin që kemi këta njerëz kaq të përkushtuar në diasporën shqiptare-amerikane. Shumë faleminderit, respektet e mia dhe juve, shumë faleminderit. Përndetje Zotit Çafo Boga, një biznesmen shumë i suksesshëm, megjithatë më shumë i di vetë më mirë, por mbi të gjitha është adedashës. Dhe janë kaftuar këtu Bruno Selimaj në 45 vjetorin e këtij restoranti të famshëm. Po dëgjoj vetëm fjalë miradije dhe nuk do ta kem vështirë për ta vendosur titullin, sepse aq bukur flasin për këtë restorant me pronar Bruno Selimaj. Mirë se keni ardhur dhe kënaqësi t'ju shikojmë këtu. Kënaqësi që ndodhem këtu sonte. Po sa hyna në restoran, dhe takova Brunon, po bisendonte me disa musafer dhe po i tregon se kishte pyet dikush kush është, a jam unë shoku yt më i vjetër që ke njoftë në New York? Edhe ai është drejtuar jo, kam një njeri tjetër që jam njoftuar më përpara. Kam Çaf Bogën, me cilën jemi njoftuar në Itali. Është vërtet, Brunon e njoh që nga ditët të cilat ishim në Itali dhe unë u merrsha me regjistrimin e atyre që doshin të emigroheshin në Çfarë viti është lutem? është viti 1970, 71. 71 që jemi ardhur në Amerikë, me 70 ka qenë kur është ardhaj në Itali. Besoni apo jo, me Brunon kam komunikuar në gjuhën serbokroate se shqip nuk dinte. Aq ka qenë vendi nga ai vjen i asimiluar sa shqipja thush kishte dalë nga përdorimi. Sidoqoftë ne erdhëm në Amerikë, edhe gjithë cili vazhdoi atjetën e tyre. Mas do kohë, unë në vërtet mbarova fakultetin dhe punosha për një firmë, KPMG. Edhe atëherë konsulata e ish Jugosllavisë, në të cilën ishte një përfaqësues nga Kosova, i cili ma vonë u bë dhe babai i shoqes time, kishte një iniciativë me filluar programin e parë në gjuhën shqipe, programin televiziv. Edhe ishin marrë me të gjithë, jo ky, jo tjetër në për komunitet, por s'kishin mujt me ranë në dokord. Në fund kishtë thënë njoh edhe unë një njeri tjetër, pa ai nuk merret shumë me punë të diasporës, nuk e dija do të pranoj, po do ta pyesim. Edhe më ofruan a marr mbi vete këtë iniciativë. Atëherë punojsha në KPMG edhe ishte me rëndësi që të kemi të merri me komunitet për arsye me marrë klienta sa më shumë. Edhe pranova. E kemi udhëheq këtë program, unë në vërtet e kam udhëheq, këtë e kam pas sponsorin kryesor, Bruno Selimaj. Programi ka pas titullin Shota, edhe ka vazhduar derisa filluan ato demonstratat në të Tenjishin në Kosovë. Atëherë ndërhyni konsulata e Jugosllavisë që të ndërprehet, me qenë se e kishte edhe emrin Iskra Shkendia, do ta din çka do të thonë Shkendia, e dhezit. Edhe unë e dhash dorëheqje nga ai program. Mirë po, me Brunon kemi me gjithherë në kontakt. Lesh një thenje se në jetë me këtë journey, se dhe në këtë ultim që quhet jetë, ne takojmë njerëz shumë. Me disa kalojmë pim një kafe, kalojmë disa minuta, disa kohë, edhe vazhdojmë gjithë cili. Me disa, me gjithë se ndoshta jeta të drejton në ndryshime, në drejtimet ndryshme, përsërit të mbesin kujtimet, përsërit të mbet edhe respekti i tij, edhe të mbet si një mik i vërtet. Brunon e kam të tillë. Brunon e kam të tillë, është njëri jashtëzakonisht i sinqert, është i familje mrekullueshme. Tregon fakti që sot jo veç Brunoja që e flesh shqipen për mrekulli, por edhe shoqja, e cila nuk është në vërtet shqiptare, është bosnjake me origjinë, kuptohet se dikur në origjinë do të ketë qenë shqiptare dhe ajo, edhe gjithë fëmijët flasin shqip. Patriot i vërtet. Këtu në këtë restoran, ai ka prit gjithë njerëzit. Jo, restorani i ka qenë i hap. Vetëm ndoshta nga njëherë edhe kanë kritikuar se kush ka ardhur, pse kanë ardhur këtu, por ai gjithmonë qëllimi i tij ka qenë
Ja, absolutisht. I mirë edhe ashtë punu për të mirën e shtetit. Jam I lumtur që ndodhem të sonte me festuar të arriturat e tij edhe tush karakterin e tij si njeri me të vërtet I vërtet, edhe patriot të vërtet, edhe që e don kombin edhe ja ka kushtu krejt jetën vetëm çka mund të bajnë sa më shumë e sa më mirë për kombin e vet. Shumë faleminderit në emër gjithë teleshikuesve dhe ishin vërtet kujtime shumë interesante që ju sollët për Bruno Selimaj. Ju faleminderit. The hard-pressed people of Kosovo with food and goods to send to them. Money was raised here. Bruno organized for senators, congressmen. Indeed, he raised money and helped Clinton become president of the United States. I am deeply honored. I am deeply honored to be here this evening to present to him a personal memento from me, which is in this bag, which I hope you'll open up and let everybody see. It is a silver tray. It is Cartier. Nothing better can be imagined. He deserves, they deserve, come on over here, this Cartier tray as a symbol of the excellence that everything they do represents in the restaurant business, family business, community leadership. Thank you very much, Bruno. Let's look on this side as well. Please, everybody, this is the tray. And if you would permit me, could we have 1, 2, 3 big hip hip hurrahs, but really loud. Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Hip hip! Hooray! Thank you. Zoti Richard Lukaj, bankieri famshëm, në 40 më të famshmit e bankierët, e njëkohësisht një biznesmen I suksesshëm dhe vjen këtu të përshëndes përsëri një kolegun ton, një adetarin ton të flakt, siç është Bruno Selimaj. Mirë se ke ardhur dhe le të gëzojmë së bashku 45 vjetorin e këtij restoranti të famshëm. Kënaqësia ishte imja. Unë kam një shoqëni shumë të gjatë me Bruno dhe me të gjithë familjen e tij, me vëllezërit, me familjen edhe gjeneratën e dytë tani. Ne krenohemi shumë me Brunon edhe me familjen e tij, kanë bërë sakrifica, kanë bërë donacione pa limit, jo vetëm me resursat e tyre, por me kohën e tyre, me jetën e tyre. Pak e shumë unë njehi Brunon si ndër shembullit më të mirë që kam pas në jetën time. Edhe kam pas fat që kur ishe student në universitet të në New York, kam pas rast të takoj në vitet më të njomta të zhvillimit tim, edhe e kam njeh faktikisht si familja ime. Edhe kemi mbajt një shoqëni e veçantë, një shoqëni e afërt, me besueshmëri të plot, edhe kam pas fat që edhe me ka afruar, edhe me ka inkuadruar në disa evenimente të ndryshme, në disa veprime të ndryshme, që pak e shumë e kam plotësuar edhe jetën time. Dhe më thonë, unë njehi vetën si një aferist I tij, edhe një shok I ngushtë I familjes tij, edhe shpresoj që do kemi edhe shumë vite të ardhshme, se është akoma I ri. Se jo, ajo që më kënaq shumë për Bruno Selimaj është se emëruesi I përbashkët është humanist I madh, njëri sinqert, njëri bamirës, njëri që nuk përthon, njëri me një komunikim të mrekullueshëm, që jo çdo afarist e ka. Këtë pranoj gjithë, edhe gjithë që e njohin, e kuptojnë se ka një zemër të madhe, edhe unë besoj se ka pak njerëz në këtë botë që faktikisht e marrin borxh për të jap diçka dikujt që ka nevojë në atë moment. Edhe Bruno në kam pasur shembull në si lloj veprime shumë shpesh, edhe
mund të thamë është ndër njerëzit më të mirë që njoh. Edhe kemi fat si komunitet që e kemi. Ai pak e shumë ka qenë edhe magneti që na ka afruar në momentet më të vështira. Edhe mund të them që është shembull i shumë llojash. Është jo vetëm humanist, si përmende filantropist, është njeri që inspiron tjerë edhe faktikisht i afron njerëzit dhe ju jep frymë që të veprojnë në një mënyrë që ata vetë ishtë mundur që nuk i kishin marrë për si për vetë. Edhe inspirimi ti ka prek shumë njerëz, jo vetëm brenda komunitetit tonë, po ka bindë edhe njerëz jashtë komunitetit tonë. Edhe Ziqa mund të thamë, mund të rritë tërë natën të lavduar, se kam shok të ngushtë edhe emocionet e mia për te janë pa limit. Shumë faleminderit zoti Lukaj dhe e pa që këtë miqësi përjetësisht. Është krenari që ne të udhëhiqemi nga këta shembuj të mrekullueshëm pozitiv, natyrisht përfshirë dhe ju të paktën për mua. Vërtet është kënaqësi për mua që e njoh edhe që të bëjmë një celebrim sonte të përbashkët. E meriton edhe mbaj shpresë që do ketë shumë celebrime të ardhshme. Ju faleminderit në gjithë në emër të teleshikuesve të televizionit Alba Live, nxënësve të shkollave shqipe dhe mirënjohje për çfarë ju i keni dhënë diasporës shqiptaro-amerikane e natyrisht edhe kombit. Pra Richard Lukaj, nderi kombit. Faleminderit. I hope you guys all know because I sent you the invitation to come to this party. So. I'm Bruno's second best friend. My older brother Ben is somewhere around here. He's his first best friend. And my younger brother Alba, aka Toast, is somewhere around here. He's his third best friend. As I stand in front of you all, I'm very happy and excited that you chose to honor us with your presence. We didn't know if we were going to actually set something up for this night, so we kind of put this all together last minute. We really want to thank you all for coming. We're also thinking of all the guests that could not attend. We would have love for everyone that we invited to join us in celebration, but it's okay, they are here in spirit. October 4th, 1978, that is the year my father opened up this restaurant. As you all know, it was called Bruno's for the first 30 years of its existence. What causes a man to be brave enough and open up a restaurant in New York City, having only been in this country for 8 years? Passion and will. Passion and will to improve his life. Passion and will to improve his family's life, and passion and will that would eventually improve his people's life. Growing up, one of 10 children in Bieshketa, also known as the North Albanian Alps for our American friends, life was not easy for my father and his siblings. He's the oldest son, he's the oldest son from 10, and from a very early age, he and his siblings had a tough life. They worked physically in the fields, barely had food, and never owned their own home. In fact, I remember asking his father, may his soul rest in peace, why he had so many kids. He simply replied, "Mukadosh puntor." I needed workers. My father left his home at the tender age of 18 in search of a better life for both economical and cultural political reasons. He started working in an elevator factory when he came to New York City, making $60 a week. Upon speaking to one of his friends from his hometown who was working as a busboy, he learned about working in restaurants. His friend was making double what he was making at the time. He figured if his friend can do it, why can't he? He eventually got a job working at the then famous Nani's restaurant as a dishwasher. He eventually worked his way up and went from dishwasher to busser to waiter, and waiter to captain in other restaurants. After working as a captain in John Marino's, he gained extra confidence. He was working 7 days a week, lunch and dinner, barely seeing my mother. Kathy, shout out to you, we love you. Yeah. And my brother Ben. He saved every penny that he had, and luckily had friends that trusted and believed in him to open up his own restaurant. That is where we are tonight, 45 years later. I cannot go into detail about every single customer interaction or whatever happened every night, but there are some amazing stories. Like my father says, if these walls could talk. As a kid,
I was probably my son Trim's age, he's somewhere around here. Oh, there he is. I love you, Trim. 8 or 9, I would hear stories of he and my uncle's night at the restaurant. The situations they had, the types of customers they had. I'd watch them count the cash from the night before. Too bad we don't have those days where it was just cash. You guys should all be laughing, by the way. In fact, some of my earliest memories I have in my life are from this restaurant. One particular memory that I'll never forget is when I begged my father and my uncle to come to the restaurant with them. It was a busy night, so they had nowhere to seat me because I was hungry. My uncle thought it was a good idea to put me right in the kitchen in the corner with a seat. He told our then chef, Nicola, please make him a dish of chicken scarpiello. Nicola agreed, but as soon as my uncle left, he started cursing me in Croatian. I'm not going to repeat what he said. That chicken scarpiello, that chicken scarpiello taste of garlic, rosemary, thyme, or salamine was etched in my taste buds forever. We had a sous chef by the name of Segundo, who is still with us, and he's making the chicken scarpiello for you guys to enjoy tonight. I learned all of his recipes from Nicola. Fast forward years later, after Nicola leaves, Segundo comes back to work for us about 15 years after that event and asks me if I want something to eat. He makes me a bowl of chicken scarpiello. After that first bite, it brought me all the way back to when I was a kid, 8 or 9 years old, like my son turns this year. Thank you, Nicola. Thank you, Segundo, for that amazing memory. There's a little more. Sorry, this is a little long. As many of you know, this building served as a political home as well. Beginning in the early to mid-80s, 240 East 58th Street served as a meeting ground for Albanian Americans and local politicians to get the word out about the struggles of the people of Kosovo. My father and many other Albanian Americans who were in this room tonight, and many that unfortunately couldn't come, worked tirelessly to get people to pay attention to the inhumane treatment of Albanians in Kosovo from the Serbs. Like the saying goes, all gave some, but some gave all with their lives throughout the war and during the years. We would go to demonstrations on 47th and 1st and walk to the Yugoslav Serbian embassy, proudly chanting, "Free Kosovo, USA," and then gather here at the restaurant to brainstorm for ways to raise money and awareness. I jokingly tell my wife, she's right here if anybody doesn't know, I jokingly tell my wife, who happens to be from Kosovo, that the New York Albanians are the most patriotic Albanians. Sorry, Zama, we really are. I guess it's because we live too far away in comparison to our Albanian brothers and sisters in Europe. The longing for our homeland is felt more. During the war in 1999, the space that we were renting next door that was used for a restaurant once and then private events was completely shut down and used as a base known as the Kosovo Relief Fund. It was a humanitarian center used to gather money for the innocent men, women, and children that were fleeing Kosovo under the Serb regime. They were tough times for sure. Fast forward, we decided to shut down the restaurant on December 24th of 2007, after a 30-year run. The times had changed. 14 restaurants were on this block back in Bruno's days, 12 of which were Italian, serving over 2,000 people a night. My mother, brothers, and I tried to convince our father that maybe it was time to do something else. He quote-unquote stubbornly, I know, he's a tourist, decided to push on. We reopened as club-based Steakhouse on April 8, 2008. It was tough from the beginning because we were in 2008 recession. But with passion and will, we felt that we could get through it. My father jokingly says that there are only 2 ways to get into the restaurant business. This goes out to all the other restaurateurs in the room, by the way. One is you're born into it, and the other is you're stupid or crazy. My brothers and I happen to be both. Working alongside my father and brothers over these last 15 years have been the most rewarding experience of my life. Growing up, we rarely saw him because in those days, Bruno's was open for both lunch and dinner. We would wake up early for school and he would be asleep. When he came home from work, we were asleep. On Sundays, he would be gathering with other Albanians to grow awareness for the pressing issues of Kosovo. One of his great friends, an amazing, proud Albanian American named Spiro Lena, convinced him that business wasn't everything and that family was the most important thing in the world. He made us move on top of the restaurant so we could spend more time with him and be an actual full family. The experience of growing up, and more importantly, working in a restaurant, was one of the most rewarding of my life.
I was able to learn from so many different people from all walks of life. One of our former servers even said that working in a restaurant is better than any university degree. I asked him why he said that. He said every night we learn from 150 to 200 different people from all walks of life. They have different religious, socioeconomical, political backgrounds. We are in this business, we're in the people business. Regardless of what you do, we just happen to serve food and drinks. I want to sum up this speech. I know many of you are bored already by saying, but I want to go back to what I was telling you in the beginning about passion and will. Passion and will is what helped my father in this business during Black Monday in 1987. It's what helped us get through 9/11. It's what helped us get through the 2008 financial crisis. It's what is helping us get through this terrible period of COVID. Bruno has a saying, and I firmly believe that he embodies it. We all could use it more often and spread the word. It's 10 words, very simple, 2 letters each. If it is to be, it is up to me. Thank you for your time. Please raise a glass to everyone for all the memories for the last 45 years. I really appreciate it. Thank you. Cheers. Please keep it short and mine. I'm sorry. Thank you. Thank you all. Enjoy the rest of your night. Brema dhe mirëbashkimi. Mirë se erdhet në manifestimin e 45 vjetorit të hapjes së restorantit Brunos. Vlerësojmë pamas pjesëmarrjen tuaj në këtë ditë të veçantë. Kjo ditë shënon 45 vjet punë, plot mund e sakrifica. 45 vjet dedikim e përkushtim. 45 vjet në shërbim të atë dheu. Pra, plot 45 vjet krenari, jo vetëm për Brunon dhe familjen e tij, krenari për miq e shok, krenari për plavën dhe gucin, krenari për komunitetin shqiptar në Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Për restorantin Brunos dhe pronarin Bruno Selimaj, me së miri flasin mirënjohjet dhe dekoratat që ju dhan Bruno Selimaj për mirësinë e Brunos. Janë qindra letrat e dërguara në adresë të Brunos nga burë shtetas dhe intelektual të profileve të ndryshme të kombit tonë. Bruno Selimaj vjen nga krahina e plavës dhe gucis, me saktësisht nga Nokshqiqi legjendar. Nokshqiqi njihet në histori për betejën që ka bërë në dhjetor të vitit 1879 dhe janar të vitit 1880, në të cilën forca shqiptare poshtën ushtrinë malazeze duke ia vrarë e mbyt në lumin lim mes se 12.000 ushtarë. Rilindasi mendjen dritur Sami Frashri ka thënë: ai njeri i cili se fal 100 darkë dhe se dërgë se paku një pik gjak për atë dheun e vetë, ai nuk meriton as të vorroset në tënë. E pa Brunoja dha me $100.000 gjatë viteve për atë dheun. Edhe sonte, në shenjë të respekti për të gjithë të burgosurit politik, Bruno shërben verën me kualitet të lartë dhe prizime. Restoranin Brunos, Bruno e beri vatër shqiptarësh. Restorani është biznisi Brunos, por në të njëjtën kohë edhe vend takimesh dhe vendimesh të shumta për aktivitetet e komunitetit shqiptar për kombin në përgjithësi e për Kosovën në veçanti. Bruno Selimaj dhe familja e tij e mrekullueshme me bujarin, mikpritjen dhe dashurinë për atë dheun e kanë traditë nga të parët e tyre nokshqiqan, të cilët u shkrin e dogjen për atë dheun sa herë që ishte nevoja. Të pak janë ata shqiptarë që jetojnë në New York ose kanë gravituar në New York që nuk e kanë shijuar mikpritjen dhe bujarin e Brunos, mu këtu në këtë restoran. Këtu në këtë restoran, qindra mërgjimtar halëgjin janë punësuar, kanë marrë zanatin dhe shumë prej tyre kanë hapur restorantet e veta. Këtë mundësi u dha Bruno. Këtu kanë gjetë mbështetjen materiale, gazetar e shkrimtar të shumë. Lirisht mund të thënë se çdo vepër, a revistë që u botua brenda kopertinave ka emrin e Brunos dhe kontributit të tij.
Bruno ishte dhe është edhe sot e kësaj dite kontribuesi pa shoq për çdo aktivitet që i shkon për shtati kombit tonë. Radioprogramet e televizionit në gjuhën shqipe që emitoheshin në New York kishin mbështetjen morale e materiale nga Brunoja. Nuk ka demonstrat e protest, aktivitet e manifestim kombëtar që nuk ishte Bruno prezent. Mbas demonstratave të vitit 1981, një grup veprimtarësh patriot të komunitetit tonë e panë si obligim morale kombëtar themelimin e një organizate apo klubi që do të mbështeste Kosovën. Dhe kush tjetër, pos Bruno Selimaj propozon që kjo organizat të mbaj emrin e Jusuf Gërvallës. Ashtu edhe u bë dhe klubi i ri morri emrin e të latishmit Jusuf Gërvalla. Që nga themelimi i Ligës Qytetare Shqiptare Amerikane, Bruno ishte antar i bordit. Jo rrallë herë, Brunoja rentoi e pagoi me paratë veta autobusa që merrte bashkëdhetarët nga Brooklyni, Bronxi, Staten Islandi për t'i çuar gratis në Washington që të marrin pjesë në demonstrata ku kërkohej ndihma dhe përkrahja e Amerikës. Bruno kur, ama kur nuk bëri dallime krahinore. Këtu në këtë restorant priti intelektual e udhëheqës politik nga Kosova, Shqipëria, Maqedonia e Veriut, Mali Zi dhe Lugina e Preshevës. Duke njohur Bruno dhe punën e tij për kombin e Adveu, e kuptoi shumë mirë fjalën zemra e shqiptarit. Ja pra ku e keni zemrën e shqiptarit, Bruno Selimaj. Me 12 qershor 2022 i jepet veprimtarit Bruno Selimaj titulli kalorës i urdhrit të Skënderbeut me motivacionin me vlerësim të punës së tij humanitare, nismave, angazhimeve dhe kontributeve të tij kudo në trojët shqiptare në Ballkan për demokratizimin e Shqipërisë, si dhe lirinë dhe pavarësinë e Kosovës, si dhe forcimin e lidhjeve historike shqiptaro-amerikane, lartësimin e imazhit të popullit shqiptar e vlerave kombëtare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, presidenti Ilir Meta. Mirënjohja tjetër. Mirënjohje bashkëdhetarit Bruno Selimaj për kontributin e tij për liri, 16 prill 2019, Fatmir Limaj. Certifikat Shoqërisë Selimaj, Bruno, veteran luftetar i ushtrisë çlirimtare të Kosovës, datë 24/2016. Mirënjohje Bruno Selimaj për kontributin e dhënë në luftën çlirimtare të Kosovës. Prishtinë, 28 nëntor 2014, Organizata e veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës. Bujarin dhe mikpritjen, respektin në këtë sofër shqiptare të New Yorkut, pronari i se cilës është Bruno Selimaj, e shijuan, po i përmendi vetëm disa emra se për të përmend të gjithë do me merr shumë orë. Recep Qosja, Adem Demaci, Ibrahim Rugova e Fehmi Agani, Mark Krasniqi, Recep Mejdani, Anton Qeta, Bajram Enekive Kelmendi, Kristof Frashri, Agim Vinca, Plum Kula, Albin Kurti, Bujar Dugolli, Azem Shkreli, Tom Berisha, Fader Belushi, Lendi Fevziu, Ramiz Kelmendi, Peter Pripti, Hylayet Hyseni, Abdullah Karjaldiu, Beton Suroi, Imzot Rok Mirdita, Bashkim Pachuku, Pascal Milo, Patos Nano, Patos Lubonja, Ekrem Kryeziu, Ismail Ahmeti e shumë tjerë që nuk po i lexoj tani. Tani me lejoni
T'ju lexoj vetëm disa nga fragmentet që burg shtetat e intelektual shqiptar kanë thënë për Bruno Selimaj. Recep Qosja. Restoranti Bruno është më shumë se restorant. Është institucion kombëtar. Shoqëria Selimaj Bruno ka bërë shumë në shumë mënyra për Kosovën dhe për Shqipërinë. Askush nga shqiptarët e Amerikës me ma përkushtueshëm e ma ndershëm se ai nuk e ka përmbushur parimin e njohur që ka shpallur kryetari i lavdishëm John Kennedy. Mos pyet çka bëri Abdeu për ty, por pyet çka bëre ti për Abdeu. Albin Kurti, Unioni Pavarur i Studentëve në New York në dhjetor të vitit 1997, shkruan: I nderuari zotu Bruno, kisha kënaqësinë e veçantë që të jem mysafir në restorantin tuaj. Aq më tepër, kur në këtë lokal ndihesha si në shtëpinë time në Kosovë, në mesin e bashkëvendasve tanë shqiptar. Posaçarisht u gëzova nga atmosfera e ngrohtë vllazërore të cilën e krijonin shqiptarët nga të gjitha viset dhe tokat tona etnike shqiptare. Ish kryetari i Shqipërisë Recep Mejdani. Zoti Bruno, një darkë e ngrohtë në familjen e madhe shqiptare që pavarësisht se ku i ka të shpërndar antarët e saj, si kloçka që mbulon zogjet e saj, ka një mbuloj apo ambrell të madje, mandej shumë të madhe, shqiptarizmi. Akademik Mark Krasniq, adhetarit dhe shqiptarit të ndershëm duhet jetë mirënjohës Kosova dhe kombi për zemërgjerësinë dhe kontributin e tij të pakursyer për të mirën e kombit shqiptar, para së gjithash për lirinë e Kosovës dhe të drejtat kombëtare të shqiptarëve në mal të zi e Maqedonisë. Adem Demashi. Jam veçanërisht i gëzuar që pata rastin që edhe një herë të gjende në restorantin e mrekullueshëm të Bruno Selimaj. Mos vazhdoj të lexoj. Presidenti i ndjer Ibrahim Rugova, i respektuar i Bruno, me nderim të thellë për Brunon për këtë shqiptar të suksesshëm, nga viset më të bukura shqiptare të Plavës dhe Gusisë, për këtë burr punëtore të ndershëm që pa kursyer punon për çështjen e Kosovës dhe shqiptar, për gëzime për këtë vepër të bukur, restorantit me famë në New York. Doni të vazhdoj tutje. Kam shumë faqe, kam shumë letra. Father Belushi, famultar në Koznic, edhe ky sot në 10 vjetor fillon dashuria jonë këtu në restorantin Bruno në New York për komunitetin shqiptar, i cili na lidh në çdo ditë me të zgjedhurit vëllezërit tanë. Artur Liolini, i ndjer tani. Shkruan e krem bardha. Vetëm për i përmend disa se në listën e lexuar marrë shumë kohë. Blendi Fevziu, Agim Vinca, profesori i universitetit, përshëndetit më të përzemërta, WC Kengen, Bahu Neno, mos ke frikë se ke djemt në Amerikë. Miru pafshëm tot në Kosovën e Lirë. Dhe ai, këto vargjet e Nolit, i përmend duke e parë Brunon, dhe veprimet e Brunos dhe i thot nënës të mbajt mos të kje frikë se i ka djemt në Amerikë. Bashkëdhetar të nderuar për të folur për Bruno Selimaj. Çdo shqiptar këtu në New York që ka vepruar pak për çështjen tonë kombëtare e për Kosovën e veçanti mund të fles me orë të tëra. Bruno është i veçantë, restoranti është i veçantë, jo për madhësinë, jo për bukurinë, por për zemrën, për shqiptarinë, sepse vërtet Bruno i ka dhënë erë Shqipëri, erë Kosovë, erë shqiptarë. Bruno, rnofsh ti dhe familja jote, jemi shumë krenarë që të kemi vendas, në rnofsh gjithmonë e pak suksese. Congratulations, Marina. Marina.
those who don't know me, my name is Safo Kogan. And why do I feel obliged in saying a couple words tonight in honor of Bruno Selimaj? Because if you ask him who is the first person that he met from this crowd tonight, he's going to tell you that it's Safo Kogan. We met in Italy on the way to this country. I was doing some registration for those who wanted to emigrate to the United States. And Bruno and his family, what he had at that time, friends, came to me and we communicated, believe it or not, in Serbo-Croatian, because Bruno's Albanian was not up to par at that time. So to know the character of Bruno Selimaj, look at him now, today. His Albanian is perfect. His wife speaks Albanian perfectly. His son speaks Albanian perfectly. And his grandson can speak Albanian perfectly, right? Okay, great. Then we both came to the United States and we both took two different directions. When Kosovo decided to start a TV program in New York, it was the first program in Albanian language, and Bruno and I decided to undertake that. And Bruno was the main sponsor, and I was the host. We ran that TV program for about 2 years until the situation in Kosovo changed, and then the consulate of Yugoslavia decided to intervene, and we decided to resign. I have so many things. Everything that was said about Bruno, by the way, is correct. What happened next door, I know that, as you said, if the walls can speak, you can read pages and pages, but you can hardly capture the contribution that Bruno Selimaj made to this community. Bruno Selimaj accepted everyone. There are thousands and thousands probably of free dinners and lunches that he offered in this restaurant. Most of them they deserved, some of them not, but Bruno's door was open to everyone because he was after the bigger picture, after the bigger cause, which was above everything and everybody. It was for the benefit of our nation. When the war in Kosovo started, he opened the next door, and after that, after he was threatened to destroy his restaurant, we moved the address to my bank. And for some considerable time, we collected about $1 million that was sent to Kosovo. Okay, again, with Bruno Selimaj being there all the time. I want to conclude with this because I don't want to keep you and bore you with this, but I just want to say that this is a man that I met a long time ago, and although, frankly, I didn't come here too often because I did not want a free lunch from him or free dinner, but he always remained one of my dearest friends and one of my respected friends that I have. From Bruno and his family. Bruno, congratulations. You make our community proud with your work, you and your family. Thank you. God bless you and your family. We're proud of you and your effort and your work for Kosovo and our community. All the best. Good luck in the future. Thank you very much, Bruno. It's almost 40 years, 45 years we know you. My family, my husband, and me. It's so nice to see you again. With all these people here around to celebrate your 45 years being in restaurant business. I'm so glad I'm part of this, and I am my good friend, my husband's friend, who is not here, but I am here in our hearts. He is here in our proud spirit. Yes. Thank you very much for your contribution, for everything you did. Everything.
as a, I'm sorry, as a restaurateur, you met me and Kathy met me when I arrived in this country. A little meeting. Being in a business like you, I understand what an achievement this is to be 45 years in this business. 5 years is considered success. I know you could not have done this without Kente, and then later with your children by your side. And I appreciate you and your great patriotism. Thank you for all you've done. And thank you for feeding us tonight. There's been a lot of words of patriotism. There's been a lot of words of his philanthropy. There's been a lot of words about his family. There's been a lot of words about his humanity. But I want to tell you the story about a little boy who was growing up in New York City without really a sense of his own identity. And one day, while he was in college trying to find his way, he wandered off into a restaurant right near his university. And he met a guy named Bruno Selimaj, who not only opened the door to the restaurant, but made him feel like he had just arrived at home. And not just because I was at his restaurant, but because he welcomed me into his arms as a rare young Albanian student at the time, that he, despite not knowing anything about me, had high aspirations for me. And that day was the beginning of a relationship that lasts to this day and will last for many more years to come, God willing. I am very grateful to him for his friendship, for the door he opened to me that day, and for the fact that he opened my world to who I am myself. And I will never forget it. Thank you, Bruno.